Ka vlora në kort që tani, më saksisht në Malik, sepse në sezonin e shqitjes të prodhime dhe bujësore, fermerët e Malikit hasin vështirësi për sigurimin e tregut për shqitje në qepve, ata pohojnë se prodhimet po ju mbesin stok, dërsa të shmimi shqitjes varion nga 22 dhe në 25 lek për kilogram. Gazetaria Lorena Kodra ndodhet në Malik për të në pasqyruar situatën. Lorena, të përshëndes që ndronë aty prej disa orës letë temi duke monitoruar situatën që farë informacion nga Maliqi. Sida ju përshëndes, atëherë në qarkun e korqës, këto periud kemi betur të këbëqësia, e them këto sepse sektori bëqësis është një nga sektorët që hasë mësë shumë të i vështirësi, kur vjen puna në gjetjen e tregut dhe shqitjen e prodhimeve. Ne pak ditë më parë kemi trajtuar kulturën e molos, kulturën e patates dhe tani qepën, por vion të jetë njëta histori, mungesa e tregut dhe të shmimi ullët. Kemi zbritur në fshatrat e fushës e maliqit, këtu ku prodhimi qepës ë Fermerët kanë përfunduar procesin e mbledhje së qepës nga parcelat dhe tani kanë filluar t'i magazinojnë ato. Por ashtu si vitet e kaluara, vihet re mungesa e tregut dhe nëse kërkohet nga tregëtarët, të shmimi që e kërkojnë për kilogram është i ullët, a i sa nuk mbulojnë asë koston e prodhimit. Fermerët thonë se qepa po kërkohet nga 22 lek dhe në 25 lek për kilogram. Gjithashtu ata thonë se tregëtarët luajnë me të shmimet e prodhimet që blejnë në, në posto nga fermerët, ndërsa në tregun e pakicës shiten me të shmim më të lartë, të paktën, të këtu për ata tregëtarë që vinë nga qytetet e tjera të Shqipërisë. Fermeri gjithmonë është gjendur në vështirësi, gjithmonë kur meret me një kultur të caktuar, me raku i tyre i vetëm është ta do të shesin, a do gjenë tregun, ku do i shesin, apo edhe sa do i shesin. Fermerët thonë se këngërë që ka ardhur, pasi sa si të më datë kulturave buqësore, importohen nga vëndet rajonit me të më të lira se aji tregut vëndas. Një ngërë që si tyre duhet të zgjidhet sa më parë pasi po falimentojnë. Duhet të kujtoj një sida gjithashtu se në fushën e malicit mbillen në rrët 800 hektar dhe prodhimi i qepës shkon dhe në 29.000 ton. Unë kam daluar aktualisht në fshatin Pirk dhe pranë me je është një nga fermerët e këti fshati që ka prodhuar si vjetë rrët 20 ton, por nuk ka shqitur as një kile. Atërë, si që ndronë situata? Më falë, situata që ndronë e shumë e vështirë. Ne mali po në shkonë, edhe shumë nga abim që të vistë sigos, si goshtë që se shkonë malin këtu, kanalet janë busur plotë. Qepën e kemi mal të mirë si që e pat vetë, edhe qa bejnë. Nuk sitët mali tonë, po në isheri nga Serbia. Se nuk paguajnë doganë, e mali tonë ri flej gjungë këtu, si që shkonë vetë. Po zeri qinë e gruri, e din tërë fermerit e lushnjës. Nuk di qa ben kjo qeveri. Sa e vështirë është për një fermerit që të përbalit me këtë situatë nga viti në vitë është, e, po thuaj se njëta situat për fermerit e qarkut kërë? Ne fillojmë qinë muaj qinë muaj në shkurt. Regatisim, filizin, se që qepe ujë është, një kokarkë, qinë muaj në shkurt, Po vjen viti, shikoj ku e ke akoma. Ktu janë hedhur me lona lek. U nuk di a do nxjerr. Leka që kam hedhur, nuk dua të krave që kam punuar. Leka që kam investuar. Fut daprat. Fut i lazhës për katjet, fut puntor për të mbjellur. Dhe kush ta çan hallin këtu? Sta çan i reali. Këtë qeveri kemi. Vetë na S'kemi shtet. ku nuk kështë malin të tëndë, vetë e merë malin e tjetërit, o të ishit njërë të tëndin, pasaj merë janë dhe. Këti si vjetë keni produar 20 tonë, thate? Po, 400 kontal janë. Arsh i kile, edhe atyllet kalbet, e paleka nuk e japë. Nuk e japë. Po, fermirët të tjerë, të këtë këtë fshati, thotë që edhe kanë hedhur... Kanalet janë ambushur plotë. Dhe Jo është kalbur. Kunë si kërë zotit e kam të mirë, si që e patë vetë. Po, Nisita, po, kjo dojna. situatë që ndronë uh -huh. në pëthuese të gjitha fshatrat e, e qarku të korqës, aty ku të pakëtë uh -huh. në bilën kulturat e tjera bujqësore. Po, endoj që më shqecimin e Zotris në fakt në emër edhe të tjervet, falendore për këtë raportim të drejt për drejt nga Malici i Korqës Lorena. Ne mbritëm në fund të kësaj hapsir informative të ndërruar. Shikues duke oftuar klikoni në balkan.web.com për lajmin më të fundit. Mund